E ndjeri sulmuar për gjatë këtyre ditëve që nga, le themi, pak për para dorëheqës edhe deri të këto ditë pas dorëheqës? Ka një gjë, e para, unë në kulturën dhe në karrierën time politike, kam një vlerësim të jashtëzakonshëm për gjithë kolegët e mi që kemi kontribuar 19 vite në LSI, për referëm LSI-së dhe Partisë Lirisë. Pra, të gjithë ne kanë qenë vite të sakrificës, të gjithë ne kemi pasur momente shumë vështira, kemi qenë në opozitë, unë kam filluar në opozitë angazhimin tim në politike, kam filluar për parë në 2006-ën, kur Ilir Meta ka qenë në grevërinë në 2008-ën, kam qenë kryetari i Forumit Ndërror për Tiranën, në shumë e shumë të rinjë tjerë në protestoni për ditë para parlamentit. Pra, ka marrë nga opozita, ka marrë nga organizimi, ka marrë nga terreni, nuk ka marrë në direk nga një zyrë shtetërore të vijë në parti dhe pasaj të marrë komplet drejtimin e strukturave. Ajo që ka unë kam si mesaj timin, apo si model funksionimitimi, është i qarë që eksperienca politike nuk më lejon mua të gaboj në këtë drejtim. Ndaj dhe unë duhet në fakti ka kujnë 10 kolegëve të mi, se ka më shumë se 2 muaj që kam qeni të requr nga kjo lojë angazhimin të arenë, sepse nuk doja që të filloj të kryojnë një përplasje të strukturave poshtë, sepse prezenca ime, ku do në të rren, kryon dhe një farë reakcioni nga një apo dy persona që mund t'jen afër kryetarit, jo nga kryetari partisë, nga një apo dy persona që kryetari mba në afër, të cilë gjithmonë bënin telefonate pëse takuat e ndërim, pëse bëtë gjithë, dhe e kuptova që situata përshkonte drejt një tensioni, dhe thash po mirë poshtë tensioni e situata në këtë drejtim, se nuk ma lejon mua të fusë në përplasje poshtë strukturat, njerëzve cilët unë kam kontribuar ndër vite. Unë besoj që ato njerëz janë njerëz sakrificës.